Mund kujtohet kur pata nis studimet në fakultetin e arteve në fushën e dizajnit grafik, patar tashmë i ndjeri Shëqëreni Mani si një prej pionierve. Edhe na patan që kur krijoni një logo ose një emblema, po një simbol identifikues të një kompanie, është mirë t'ja lexoni historinë, është mirë të nuk është natyrisht se mund të krijohet një logo pa për shembull vetëm me 2-3 instruksione ti thot dikush ky është emri, këtë punë bëjmë edhe natyrisht se del diçka, po është çdo herë është mirë kur ti thellosh, kur din diçka më shumë ose kur sjell diçka më shumë, ashtu e befason edhe shikuesin apo audiencën. Njëjtë është edhe në art, është shumë mirë me unë mendoj që një piktor ose një artist mbi të gjitha duhet me qenë një intelektual. Aq sa ka vlerë intelekti yt, mande ajo përkthehet edhe në pikturë. Unë e kuptoj që ka gjeni, edhe po unë mendoj që kjo është rruga e duhur që njeriu sa më shumë e ditë ajo shërben në çfarë do fushë, përkthehet edhe në pikturë, edhe në artet, qoftë arte pamore, qoftë arte aplikative.